Kompania kontraktore e cila ndërtoi rrugën Trilon-Pogradec duket se nuk ka zbatuar plotësisht rregullat e kontratës, duke mos kthyer në gjendjen e mëparshme pronat private Buzaj. Shqetësimet për këtë problematik janë ngritur nga banorët në emisionin e mëngjesit, por edhe në mikrofonin e televizionit Sot Shtat. Kur u bë rruga Pogradec deri Lon dhe mbasi mbarojnë punimet këtu, firma e ndërtimit ka lënë gjithë inertet këto vjetërsirat e tjera këtu, ka prishur edhe gardin dhe si përfundim, kjo ka ngelur një vend dhe është kthyer në kosh plerash për këta banorët që jetojnë këtu. Domethënë, si me që janë këto me mbeturina këtu dhe të tjerët, hedhin dhe mbeturinat e tjera. Kanë bërë ankesë në firma që bëri ndërtimin e rrugës, asnjë çik, domethënë i kanë ata të bashkisë, më thanë për tubot, i kanë njerëzit aty, pse në pronën time do t'i bëjnë ata? Kanë vajtur në bashki, kanë bërë ankesa disa herë. Ata të njëjtin avaz do vim, edhe në televizionin Sot Shtat në emisionin e mëngjesit, më tha, hajde ke unë zyrë, se unë do mere me atë punë. Kur vajta më tha, bëj kërkes me shkrim. Kam bërë një kërkes jetër, po një e kam bërë 25, i pari 2021, dhe si përfundim, asnjë mas nuk është marë, nuk zë gjë ka ngelur në vëshës që urdër. Qytetarë shprejnë se në rast se nuk do të meren masa nga institucionet, inertet e mbartura do t'i zhvendosin në rrugë. Apeli im është shoj, bëjmë thirrje sa më parë bashkisë të largojë inertet një orë më parë që këtu, se ndryshe unë do t'i marr këto inertet do t'i nxjerr në rrugë.